Kur kaluan para tribunës, Monda, vajza heroi të punës socialiste, që kishin në klasë dhe një djalë që nuk e njeha, u shkëputën me dy tufa lulesh në dorë dhe shkuan tek udhëheqësi i madh në tribunë. As Azili i pata. Natën nuk më zinte gjumi, i harrova fare ushtarët. Si t'ja bëja që edhe unë të isha e denjë për t'i dhuruar atij lule. Çfarë mrekullie do të ishte të më përqafonte të më e të më puthte në faqe, o çfarë fytyre e ëmbël, o çfarë duash të bardha e delikate, çfarë faqe e kështu me radhë. Krimi bardha dhe vlerën e shkrimit të kujtesës në kuptimin që gjen veten personat që janë kanë jetuar atë periudhë, qoftë në rini, qoftë në adoleshencë, gjen një pjesë të historisë së qytetit, të gjithë praktikës së jetës para viteve 90 që ka shënuar në kuptimin politik dhe ka rritur e ka markuar sidomos rinin e atyre viteve. Një nga vlerat e këtij romani është edhe pjesa e shkrimit të kujtesës, kam parasysh që ne si popull kemi të domosdoshëm, si kom, si shoqëri kemi të domosdoshme, sidomos brezat e rinj të dinë më shumë për të kaluarën diktatoriale. Në fakt, edhe si rrëfim, nuk rrëfen as ngjarje, as data, as gjë, dhe unë prandaj kam rënë dhe udhëheqësi i madh për të pikërisht për treguar atë që nuk dua të vë kot përcaktuar, hapësirat përcaktuara, thjesht dua të tregoj një individ i cili dhe femër, i cili rritet me gjitha ato frustrime, shtypje dhe aq më tepër kur është edhe një kohë diktature, unë mund të kish mos kisha lindur Shqipëri, mund të kisha lindur edhe në një vend tjetër. Kam dashur thjesht të jap një jo aq të jap informacionin e diktaturës, por çfarë ndodhte në brendsinë, në mbresa tona, në ndjesin tona në kohën e diktaturës, pasi për diktaturën ka goxha shkrime, ka kronika, në gazeta, ka romane, dhe unë doja ta shifja anafoda këtë pjesën e diktaturës. Në përgjithësi shkruaj shumë rrallë, do më thënë kalojnë shumë vite për të gjerë një gjë të re, dhe këtë si titull e gjeta para 5 vjetësh, si titull, dhe më vini gjëra në kokë, do t'a shkruaj kështu, do t'a shkruaj ashtu. Edhe poema Vrima, unë e kam shkruajtur për 2 javë, po unë e kam mendu 10 vjetë. Do me të një kam shumë vjetë të menduara. Vjen, hikën, e një të gjë më dodi dhe me këtë, e postova ma dje. E postova në Facebook, edhe thash, vetëm nga ajo që të nxitesha dhe thash do t'a bëj reale, dhe para 5 vjetësh e postova, i kisha vënë titullin Lindur Anapoda dhe pashi pati goxha, madje hajta gjejmë fjalën Anapoda, ca thonin turke, ca kështu, ishte fjalë greke. Fjalë greke. E thash, e mirë e gjeta titullin. Pastaj para 2 vitesh fillova ta shkruaj. Dhe fillova t'i lexoja ca pjesë partnerit Latifit. Edhe ai që ishte prap ti, tha, kush merret me ty, madje e kam në një pjesë atje që thon, kur ta botosh librin do ikin Maldive, do rinja 3 muaj atje. Dhe ndodhi ajo që ndodhi e lash, do me thënë, mu duk si pa motiv, se e kisha gjithmonë kundërshtarin tim më të fort. Partnerin tim kundërshtarin më të fort. Jo kundërshtarin më të fort, po do me thënë e shifja, kur kishte ironi, kur ngece, kur bëja ato, është ta puna që në kanë regu, pas kanë bëri gjëtë mirë. I hidhja të gjithë gjërat, se ajo stui mendimesh, dhe pasaj thash, si do t'i lidhë, thash. Do e thënë, dhe këte i gjeta, ndenjë dhe një, kur që di, sa ditë ndenjë në gjithë gjërat, po mirja i hodha. Po unë kam akoma mendime, sepse është libër shumë i vështirë, shumë i letë për t'i hedhur gjithë kujtimet, po shumë i vështirë pasaj, po mirë më pëse çdo kujtim vlen që tjetë në libër, do vetëm çfarë do ti të thuash që ta përmbyllësh. Dhe papritur më shkoj në mendje thash po bëj këtë lidhje dhe lidhjet me të sotmen janë pasazhe të shkurtra. Janë thjesht për të më çuar mua. Një kujtesë, një ngacmim. Mënyra e lehtë se si shkruar libri, mënyra një rrëfim i rrjedhshëm dhe elementar, mënyra se si kalon nga faqe në faqe. Ndërtimi me digresione që unë adhuroj e preferoj në njërë të veçantë, midis dy kove, kohës tanishme dhe kohës atëhershme. Teknika për mos përdorur emra, për mos t'i vënë fytyra dhe pozicione geografike gjërave. Më dje shumë e rëndësishme mos lokalizimi geografikisht, sepse jemi të stërlodhur nga këto lokacionet geografike, pozicionimet geografike, letërsi geografike, gjuhë geografike. Me këtë roman, ti je personi femër që vendos një gur miljar në emancipimin e shoqërisë shqiptare.
Monumenti ynë u vendos në mes të sheshit. Nuk e kuptova se si nga pikturë shndrua në monument mermeri. Nuk e kuptova se si u gjendëm në mes të sheshit para një turme të madhe. Ata në fillim ishin 2, pastaj u bën 3, pastaj 4, pastaj 30, 300, 3000. Të gjithë me gurë në duar. Filluan të qëllonin udhëheqësin e madh. Ai ishte objektivi i tyre. Neve na binin cifrat e gurve prej udhëheqësit të madh. Pa pritmas, dëgjova oh nga Beni, ah nga Teuta, rënkime nga të gjithë të tjerët dhe bum u dëgjua goditja e një guri mbi ballin tim. Vembja po bëje padurueshme, trupi u dhejsit madh po ndaje për gjysëm e mund të nazinte poshtë. Filluam të ulorizmin, ndim, ndim, ne s'kemi faj. Pa pritur nga mesi i turmës u shfaq një buri gjatë, i cili u doli njerëzve për para me duar lartë duke thirur, mos qëlloni, ata janë tanët, po vrasim njerëzit tanë. Pastaj u afrua pranesh dhe tha se ishte doktor. dhe donte të na mjekonte plagët. Po ne nuk na kishte dal asnjë pikë gjak. Para se të ikte, doktori pështyu mbi udhëheqësin e madh. Atë moment u shfaq një vinç gjigant që na ngriti në ajër e na hipi në një kamion të madh. Pastaj na çuan te një shesh fabrike. Aty skulptori mori një dartë e një çekish dhe filloi të na ndante nga trupi udhëheqësit të madh, ku ishim gjitur. Më erdhi radha mua, asa po më dhemte, deri në kock, çak çak çekiçi, dëng dëng dalta. Ja dhe pak, edhe pak duro. Shqyqy që anën e majtë të zemrës e kisha të lirë, po liroi dhe ana e djatë. Më në fund skulptori kishte lënë dorën e udhëheqësit mbi supin tim të majtë. Godiste më nga dalë këtu se puna ishte më e imët për shkak të gishtrinjve të hollë. Më në fund u shlirova, nuk u largova derisa prita të gjithë shokët, shoqet dhe mësuesit. U ra dhe u përqafua me njëri tjetrin. Kishim vrar frikën, kishte thënë dikush në televizor. Vërtet e vram, koha do ta tregoj mendova. Nga takimet e rralla që do ta mbajmë.